Maqedonia e Veriut gjendet në mesin e 10 vendeve më të varfura në Evropë. Nga vendet balkanike më të varfër, se vendi ynë janë vetëm Kosova dhe Shqipëria. Vendi më i varfër evropian është Ukraina, kurse në listë janë edhe Gjorgjia, Moldavia, Bosnia dhe Hercegovina, Serbia dhe Malizi, të gjithë vendet që nuk janë pjesë e bashkimit evropian. Në webfaqen World Population Review, që përpunon të dhëna nga burime relevante si Banka Botërore dhe OKB-ja, Maqedonia e Veriut renditet e 6-ta në këtë listë. Sipas të dhënave të vitit 2020, bruto prodhimi vendor për kok banori në Republikën e Maqedonisë së Veriut ka qenë 5888 dollar, kurse të ardhurat kombëtare bruto kanë qenë 5720 dollar. Bulgaria dhe Rumania janë vendet më të varfura në Bashkimin Evropian, por megjithatë renditen më mirë se të gjitha vendet ish Jugoslave dhe Blokut Lindor. Në listën e vendeve më të pasura dominojnë vendet e Skandinavisë dhe Evropës Perëndimore. Evropa për momentin përballet me një nga krizat më të mëdha ekonomike dhe energjetike, që ka goditur të gjitha vendet, në veçanti vendet më të varfura.